Ushtimi I Ukrajinës nga Rusia ka hyrë në muajin e tretë. Mizorit në Buça, Mariupolju dhe qytetet e tjera kanë çuar ashpërsinë e luftës në një nivel të ri. Deri më tash shihet qartë, sanksionet nuk janë duke e penguar agresionin rus. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të Ekspozes, magazinës së përjavshme televizive të Radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Sanksionet masive kundër Rusisë në përpjekje për të ndalur luftën në Ukrainë mund të kenë pasur efekt në ekonominë ruse, por jo në fushën e betejës. Në muajin e tretë të luftës, Rusia ka bërë që Ukraina të rijetojë disa nga tmerrat më të këqija të shekullit 20. Mijëra njerëz të vrarë, miliona të zhvendosur, qytete të tëra nën rënoja. Испуг, не знаю, я не знаю, что делать. Вот все. А зачем это стрелять? Зачем? Что мы сделали? Мы ничего не сделали. Вот это все. Forcat pushtuese ruse kanë bombarduar ndërtesa banimi, spitale, shkolla, stacione hekurudhore. Kanë rrethuar qytete dhe kanë mbledhur kufoma njerëzish në varre masive. Ukrainasit në udhëheqjen e presidentit të tyre Volodymyr Zelensky dhe të mbështetur nga dërgesat ushtarake të perëndimit kanë treguar rezistencë të fortë. Rusët nuk kanë arritur të kapin Kievin as të rrëzojnë qeverinë atje. Luftimet tash I kanë përqendruar në pjesën lindore të Ukrainës. Perëndimi është zotuar se nuk do të përfshihet direkt midis dy vendeve. Ukrainën është duke ndihmuar me armatim, ndërsa kundër Rusisë ka ndërmarrë një varg sanksionesh ekonomike e diplomatike në përpjekje për ta detyruar që të tërhiqet nga Ukraina. Mes tjerash, vendet perëndimore kanë ngrirë asetet e bankës qendrore ruse, kanë bllokuar disa banka ruse nga sistemi I pagesave SWIFT, kanë mbyllur hapësirën ajrore për avionet rusë, kanë ngrirë pasurinë mbi 1000 individëve, përfshirë zyrtar të Kremlinit dhe oligark. Një tuf kompanish perëndimore si Apple, Netflix, IKEA, H&M, McDonald's, Coca-Cola janë larguar po ashtu nga Rusia. Presidenti I Shteteve të Bashkuara Joe Biden, pasi ka shpallur sanksionet e reja kundër Moskës në fillim të prillit, ka thënë se presioni mbi presidentin rus Vladimir Putin nuk do të ndalet. This is the United States, and we're taking additional steps in lockstep with our allies and partners to raise the economic pressure on Putin. Si pasojë e sanksioneve, rubla ruse ka rënë fillimisht në vlerë, por është rikuperuar me kalimin e kohës, kryesisht për shkak të masave që kanë ndërmarrë autoritetet për mbështetjen e saj. Putin ka minimizuar ndikimin e sanksioneve në Rusi dhe ka thënë se ato kanë dëmtuar ekonomitë e vendeve perëndimore. Имею в виду рост инфляции и безработицы, ухудшение экономической динамики в США и странах Европы, снижение уровня жизни европейцев, devaluacja их sberigjenja. Perëndimi ka kaluar në sanksione si mjet presioni qysh nga lufta e dytë botërore. Disa vende përfshirë Iranin, Sirinë, Korenë e Veriut dhe Venezuelën janë aktualisht të sanksionuara për shkak të agresionit ose shkeljeve të ligjit të ndërkombëtar. Megjithatë, këto masa ndëshkuese historikisht nuk kanë qenë efektive në ndryshimin e regjimeve apo të sjelljes së diktatorëve. Andre Gerritz, profesori I studimeve ndërkombëtare dhe politikës globale në Universitetin Leiden në Holland, thot për Ekspozën se sanksionet kundër Rusisë, sado masive që janë, nuk kanë ndikuar në ndryshimin e qasjes së Kremlinit në Ukrainë. Russia has not changed its strategy, and to the extent that it did on the battlefield, that was not the result of any sanctions, that was the result of Ukrainian military resistance, particularly in and around Kiev. So, no, there is no effect visible yet, which doesn't necessarily imply, of course, that there won't be political effects in the, perhaps even in the foreseeable future. Profesori Gerritz thot se presioni I perëndimit kundër Rusisë nuk I ka arritur limitet dhe se ka ende hapësirë për të vepruar. We still support Russia. We support it with more money due to Russia's gas and oil exports, with more money than we actually take away from Russia through the sanctions. So yes, the sanctions do hurt Russia to a certain extent at least, but at the very same time there are serious gaps. The most serious one is that we continue to import energy products from Russia, which is Putin's, of course, major business model. And secondly, the sanctions are incomplete. Some banks are targeted, other banks are not. Some aspect, and more importantly, of course, even if we move away from our own perspective,
a couple of major economies are not party to the sanctions regime, basically India and Turkey, and of course China. So the idea that we may have in the West that we have successfully isolated Russia, unfortunately, is not true. It's not reality. Shtetet e Bashkuara kanë ndaluar importin e naftës dhe gazit rus, por Bashkimi Evropian, i cili merr çerekun e naftës së tij nga Rusia, ashtu si edhe 40% të gazit, vazhdon furnizimet edhe pse është zotuar se do të pavarësohet nga energjia ruse para vitit 2030. Nga 27 prilli, vetë Rusia ka ndaluar rrjedhjen e gazit në Poloni dhe Bullgari dhe ka kërcënuar edhe vendet të tjera me ndërprerje të furnizimeve. BE-ja ka cilësuar si shantazh këtë veprim. Profesori Geritz thot se Evropa duhet i zgjerojë sanksionet e saj edhe mbi naftën dhe gazin rus. Ngjashëm shprehet edhe Tajsa Markus, eksperte e tregjeve në Universitetin e Illinoisit, por shton se SBA-ja duhet ta ndihmojë Evropën në marrjen e këtij vendimi. For the US, it's very easy to say, oh, well, we're cutting off oil and gas. Well, we're energy independent. It basically does not affect us. But for Europe, it really does have a very significant effect, in particular for Germany. And it will cause the economies of various countries to contract. Duke folur për ekspozen, profesoresha Markus shprehet e sigurt se bruto prodhimi i brendshëm i Rusisë do të bie ndjeshëm këtë vit për shkak të sanksioneve. Ajo thot se populli rus do të përballet edhe me mungesa të mallrave të konsumit. Megjithatë, shton ajo, sanksionet nuk do të mjaftojnë për ndaljen e agresionit në Ukrainë. Humanitarian assistance and a strategic campaign to combat disinformation, to weaken support for the regime. Opinioni publik në Rusi informohet kryesisht nga televizioni shtetëror i cili kontrollohet nga Kremlini dhe rrjedhimisht e arsyeton pa asnjë bazë ndërhyrjen e ushtrisë ruse në Ukrainë. Profesori Geritz pajtohet se vetëm sanksionet nuk do të mund ta ndalin Putinin. We provide Ukraine with the necessary military means to effectively resist Russia. Because only a protracted war where Russia is unable or seems to be unable to reach its military goals may create the unrest in Russian society, and we see already the very first signs, mothers being concerned about their sons, where they are, receiving no news whatsoever from the authorities, no information at all. And then the key thing may be, what I already alluded to, is that parts of Russia's elite start to rethink the current alliances in the Kremlin and start to ask that ominous question, is Putin still serving our interests? Ish-këshilltari ekonomik i Putinit, Andrej Ilarionov, nuk pajtohet plotësisht. Ai thotë se shanset që dikush nga rrethi i Putinit të bëjë puç janë të barabarta me zero. Luftën mund ta ndalë vetëm embargoja e Evropës mbi naftën dhe gazin rus, thot Ilarionov për Radion Evropa e Lirë. There is something that could produce some effect if the West would impose total embargo on the Russian export of oil and gas. That might have impact on Putin's decision to wage a war, because that decision, that embargo would deprive Putin's regime from billions of US dollars that is being received from the West and been used to finance war in Ukraine. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell ka thënë më 6 prill se BE-ja ka shpenzuar 35 miliard dollar për energjinë ruse që nga fillimi i luftës, ndërsa në Ukrainë ka dërguar 1 miliard dollar në formë të ndihmave. Ukraina ka nevojë për më shumë armë për të luftuar, ka thënë Borrell para Parlamentit Evropian. Frymë ngjashme ekziston edhe në analizat e shtypit ndërkombëtar. Gazeta New York Times në një shkrim me titull "A mund ta ndalojnë sanksionet vërtet Putinin?" ka shkruar se për aq kohë sa evropianët varen nga nafta dhe gazi rus, Rusia do të mbështetet në të ardhurat masive që i ofron kjo marrëdhënie. Shikues të nderuar, kështu kemi ardhur në fund të këtij edicioni të Ekspozes. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju ftoj të vazhdoni të përcjellni Radion Evropa e Lirë në webfaqen evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter e Instagram. Bashkëtakohemi të premte në ardhshme, mirëmbëjtje.